The i si koleg i Rizës, apo? Rizës, që e ka çmimin 100 euro, unë faktikisht jam falenderus që ndoshta ajo radhë është rrit çmimi i frizerëve sa përket prerjes flokëve për meshkuj. O rrit se kur e kemi po që ajo është e rrit çmimin, Normal. pse na mos me e rrit? Qashtu është. Na nuk kemi Njëjtë arrit ne kena halon bo krejt, qatë Qashtu, çmim. Po, edhe na, edhe na e mujta jo- me një. Po, Fekt. edhe unë me kon falenderus të Qashtu, X, po, X normal. frizerka ose X, ish, X grimirja që Po e ka dëgjoj, rrit vjen çmimin. inati se kur grimin e Po, unë- njëjtë ja jep ti, edhe grimin e Qajo. njëjtë ja jep ajo me 500 euro, Fiks, edhe ti qajo. po jep me 50 euro, për një me është gjyna. Po. Edhe pse mos me boni 150 euro kur të grimin e Qyre. njëjtë që ajo ta jep 500 euro po ta jap. Qajo. Bile jem tu ta bo double ma lirë. Kjo Normal, është, Se për zvarë. shembull është ky luks. çmimi. Vetëm Po, në fekt. Kosovë nuk paguhet luksi. Sa E dohet. vërtet, me Tash, dal ti jashtë veç në një nisu që porta janë është 70 luks, euro. është Edhe luks. thonë jo Qajo, unë lirë. shumë shumicën e Pa to, klienta mundesh me nejt, pa i kam to, javor. punë tjera, pa. Se s'pe pranoni se A ka dëshirë në njerëz si one që nuk dujnë bre mi dhonë, edhe Po, ne ndrequ vetë. A i morën me Ndrequ vetë. vëreta, a i morën.